Luana Vjollca bën gjestin bujar ndaj maturantës që nuk ishte mundësi, ndërka që Sara Berisha prek rrjetin. Kemi dëshirë të kemi një bebe, për ja çfarë ndodh. Lajmi parë vjen rreth moderatores Luana Vjollca që ka ndarë me publikun një veprim tepër të bukur dhe prekës që ka bërë për një vajzë fanset e saj. Një nga ndjekësit e saj në Instagram, familjet e cilës gjendet në vështirësi ekonomike, i kishte dërguar një mesazh ku i kërkon të ndihmë për motrën e saj maturante. Luana ka bërë gjestin human duke i mundësuar vajzës një fustan në mbrëmjen e saj të matures. Teksa ka ndarë mesajin ku shkruaj: Luana, si je? Uroj të jesh sa më mirë. Pa ju bezdisur, doja t'ju pyesja diçka. Motra im është maturante dhe nuk ka mundësi ta blej fustanin, as ta marrë me qera. Praktikisht në matur do e marrë mësuesja. Mamën e kemi jashtë duke punuar pastruese për të siguruar shkollën e motrës. Nëse keni mundësi ta ndihmoni me ndonjë fustan, qoftë edhe sa për të shkuar në matur ose mbase, të hedhësh story, por të lutem pa emër, pasi motra ka shumë turp. Ka studiuar shumë fare dhe shpresoj ta mbylli shkollën me të gjithë dhjeta. Babaj nuk e kemi dhe mami nuk ka mundësi. Nëse më ndihmon do isha falendëruese. Teksa Luana i është përgjigjur: rastisa ta shokët të mesazh dhe të mundsoj pa e menduar dy herë. E di çfarë do të thotë, Zoti ju bekoft. Ka shkruar teksa vijon: për vajza luftarake si ti që mësojnë e nuk i dorëzohen vështërsive të jetës, për motrat e supermamit tënd jam pafund krenare. God bless you. Ka shkruar ajo. Një lajm tjetër vjen edhe për influencerin e njohur Sara Berisha, e cilë e ftuar së fundmi në një intervistë foli pa dorashka për shumë të pathëna, por edhe për dëshirën për një fëmijë me DigiDax. Teksa ka treguar se për momentin nuk kanë plane për dasëm, por dëshirën shumë të jenë prindër. Teksa tha: për dasëm nuk e di, është një nga ato pyetje që më bëhet shumë, kjo dhe për shtatzanin. Nuk kemi folur akoma për dasëm në horizont, në fillim kemi më shumë qef një bebe, pas ndaj dasma. Më kanë thënë shumë dhe doli edhe në përportale për një shtatzani të mundshme, por ndonjëherë ndodhen këto ndryshimet e femrat që mund të fryhet pak barku, por jo, nuk kam qenë shtatzën. Ne jetojmë vajtje ardhje, në ditët e sot me jeta kështu është, jemi gjithkohën në levizje, rruga 3 orë largë është, nuk në kushton asgjë që ta bëjmë vajtje ardhje, por është puna që kemi të dy. Unë mund të bëj kudo, po ashtu edhe pijemi ushtron kudo profesionin e ti. Teksa për ardhjen e jetë të fëmijës tha: nuk ka një moshë ideale, unë e dua shumë një bebe në këto momente, mendoj se jam gati. Nëse një fëmijë do vije, mirë presim, për nga vrulli jetë stepeme dhe janë shumë pik pyetje që i bën vetes. Mendoj si do jetë jeta ime kur të bëhem nën. Një frikë tjetër është që ke përgjegjësi shumë të madhe, ndonjëherë ndihem pak fajtore sepse duket sikur e kam shtyrë unë, përfundoi Sara.